Që do i vetë vejnë të se jetë. A është fajtor shqiptari? Se si të flak i vetojnë? Tu e shikue se si tjetri nga flangu është në pia e të bërë? A është fajtor? Se është? Dhe kur të mos je dëshirojnë? Se për votër dirë gjakë dhe i qanë nuk e qanë? A është fajtor shqiptari? Si të tjerë për të ndetaj si njeri në të vetë sa të përjet. A është fajtor se për kundër lunës shëndran në në qëllin e Kosovës ljope në të rollin e të parëve të vetë. Jam rrugën e drejt prej si cilës nuk a të në rrugën i liris që njerëzit i qonë vlasnim a tjerë ku edhe shqiptari pa barë gjëra bizi do të dalë tjevet në dritën e majt një liri. Mos troket në portën e vjetër në të ditë traversi është hapu porta ime dhe zemra ima shqit e ja që të sonë ma zemrën e shqetsume me dorën tënde që prinë në përthejt. Mos me thirë në mendue plakët e vjetra, mos i ngoz për hap. Gjithë një për hap në këtë ditë që agoj këzi me hare, në këtë ditë që dritë dhe lumin aduroj. O, te, të shka jam. Atë më thuj mos trafit në portën e hapur në këtë ditë e pravesi. Ti endesh rrugëve të këtë qëtjeti të barë. Plisi në të kosur ka tim, me djerës të zvi të plozës. O pinga të gomës janë shkye, prish pare. Po e të tonë së e ves, mos po hape tash ndo një dirë. Mos po të rrët kush për probot, shana ti, eja! Në fytyrën tonë të këndzime, lecoj. Kam fjet në podrumin e lakë shto një trem djetë dhe kam hangër në kusin e bakrit unë një trem djetë dhe mira bo basi mund të diku me më shef kryet dhe që e shilum për kupata me qka me nëzej fuqin. Pse? Unë këna që më pak prej këtyre turbet mërzime. Atë jemë ba 77 bjesh, me 7 goj presin. Djeli ka shpuarit, djeli, miku i vindroft. E mirë ashtë, shumë mirë që nga një herë në lëshoj rezë dhe këtë ditë timri. Pse t'hollë, te për t'hollë ke setrën. Ndërsa gjepat janë shumë të mbushtë për duar të tua të ajuna. Skoj me skoj gjendën, në gjdo qytet, që mbi tanë gjoja të pëgjelosh me dragan. Si ditën e natër, kur të i rrëmën të kratë vetë, dalin si jetë, e shdukën si dyme që fituran. O, plotësisht janë rrugët e shtigjë të parë. Kryet e se cili duke që do bëzim për pulli lomë. Jetaj mashtron, jetaj hekër i plan me qafat e tyre të holat pa puqin.
Ata janë fëmijët e mashtruar. A kemi një gjithu? Shpresave tjetës që lu. Që për një kore buke, vuaj në endë kërë. Bitë e panjohën të mjerimet. Duajtje me tjetës të mërume. Që lypin dim njeriot e qjellit të dërlot. Plotësisht që janë rrugët e shtigjet e pa. Kryet e se cili duket si thumë mizim. Për kule lotë. Jeta i mashtron. Litar hikri kam mbi qafat e tyre të hollat pa fuqi. Sa furje e luft jesh në ti dhe më kem. E në musjet e që ditë një vojnë. Natëm e mbi banka parë që shpushurë. Plotësisht janë rrugët e shtigjet e parë. Kryet e se cili duket si thumë mizim. Jeta i mashtron për vajqen. Litar hekri kanë mbi qafat e tyre të hollat pa fuqi. Do të vinë pas nesh fëmijët tonë. E fëmijët e fëmijëve tonë. Dhe ata do të vinë.